Përshëndetje gjithëve, mirë se erdhët në videon tonë të re. Të gjithë juve që ju pëlqen video tona, ju ftoj të bëni subscribe në kanalin tonë për të mos humbur asnjë video. E pa humbur kohë, le të mësojmë temën e sotme. Sot do të mësojmë pjesëtarët e familjes në anglisht. Familja në anglisht quhet family. Family. Ndërkohë, shikojmë figurën dhe vazhdojmë së bashku. Pjesëtarët më të moshuar të familjes janë gjyshi dhe gjyshja. Në anglisht, gjyshi quhet granddad. Granddad, ose mund ta hasim dhe grandfather. Grandfather. Kurse gjyshja quhet granny. Granny, ose grandmother. Grandmother. Shikojmë nga ana e djathtë e pemës, ku kemi maman dhe baban. Në anglisht, mamaja quhet mom, mom, ose mother. Mother, kurse babai quhet dad, dad, ose father. Father. Le të shikojmë tani anën e majtë të pemës, ku kemi aunt, aunt, e cila do të thotë teze ose hallo. Në anglisht nuk i ndajmë siç i ndajmë ne në njerëzit e mamit dhe të babit, që i thresim me emra të ndryshëm. Ata përdorin thjesht fjalën aunt. Aunt. Për të thënë edhe teze edhe hallo. Njësoj si me tezen dhe hallon, ashtu dhe për xhaxhain dhe për dajon kemi vetëm një fjalë. Ajo është uncle. Uncle. Poshtë fjalës uncle shohim fjalën cousin. Cousin, që do të thotë kushëri ose kushërirë. Pra përdorin të njëjtën fjalë për të dyja gjinit. Nuk e specifikojnë nëse kushëriri apo kushërira është gjinia femërore apo maskullore, siç e bëjmë ne në Shqip. Ndryshe nga fjala cousin, që nuk e specifikon gjinin e personit, fjala brother e specifikon atë, dhe ai është vëllai. Pra vëllai në anglisht quhet brother. Brother. Më pas shohim degën që specifikon vendin tonë në pemën e familjes. Na është dhënë me fjalën mi, pra unë. Dhe pas fjalës mi, shohim fjalën sister. Sister, që do të thotë motër. Pra motra jon. Le të shohim edhe një herë së bashku të gjitha fjalët një për një. Grandfather, grandfather, granddad, granddad, gjyshi. Grandmother, grandmother, granny, granny, gjyshja. Father, father, dad, dad, babai. Mom, mom, mother, mother, mamaja. Uncle, uncle, xhaxhai ose daja. Aunt, aunt, tezja ose halloja. Cousin, cousin, kushëriri. Cousin, cousin, kushërira. Brother, brother, vëllai. Sister, sister, motra. Grandparents, grandparents, gjyshrit. Parents, parents, prindrit. Tani le të shohim disa fjali të ndryshme me pjesëtarët e familjes. My father is a doctor. My father is a doctor. Pra babai im është një doktor. My mother is a lawyer. My mother is a lawyer. Mamaja ime është avokate. My grandparents live in Albania. My grandparents live in Albania. Gjyshrit tim jetojnë në Shqipëri. My aunt has a dog. My aunt has a dog. Tezja ime ka një qen, ose halloja ime ka një qen. My cousin is a singer. My cousin is a singer. Pra kushëriri ose kushërira ime është një këngëtare ose këngëtar.
My sister plays the guitar. My sister plays the guitar. Motra ime luan kitare. Dhe me kaq, arritëm në fundin e videos së sotme. Nëse ju ka pëlqyer mund të lini një like. Në qoftë se doni më shumë video si kjo, kemi në kanalin ton, mund të ndiqni edhe videot e mëparshme, kurse për të ndjekur videot e radhës, siç e dini, duhet të bëni një subscribe. Ju falenderoj.